Të gjithë veprat i bëri për Allah. Pejgamberllokun e tij kishte për Allah. Mësimin që valla njerëzve bëri për Allah. Megjithato ju vëllezëritemi nga thjeshtësia dhe modestia, në një ditë prej ditëve ju tha sahabëve radhiyallahu ta'ala anhum, la ahadun minkum yadkhulu al-jannata bi'amalihi. Asnjëri prej jush nuk do të hyjë në xhenet me veprat e tij. Pra nuk jemi meritor për të hyrë në xhenet o vëllezër. Sahabët i thanë, e as ty o pejgamberi i Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të treguar modestinë se vallahi është shpresa e Allahut, është mëshira e Allahut, tha wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Tha as unë nuk do të hyj në xhenet vetëm në qoftë se më ka plon mëshira dhe rahmeti i Allahu xhallahu ala. Ku jenë mendje mëdhejt dhe djemt e mendje mëdhejve, kryembretëri dhe djemt e mbretërve, ku jenë ata që mendojnë se kanë bërë diçka për Allah dhe për Islam o jo robër të Allah. Pse? A kanë bërë diçka më shumë se sa ka bërë Muhamedi biri i Abdullahit? Jo vallahi. Megjithatë Muhamedi biri i Abdullahit tha, shpresa e madhe se Allahu të na i pranon veprat.